Ka kam bo gati për me lujt na. Duhet, duhet. Për ndryshe, jo edhe nëse loja basketet është qëse e hup, e penishot, po për asuj që drilonin e kena sportista dhe nuk e preferon alkoholin, po ashtu edhe është praktiku si fes islame, na kena mi a respektu, edhe unë e s'popi, se kove të fundit pe që e kom lom basketin, jem lasdru, për ndryshe drila ma hepqët dhurot, është dresa e trepqës, po, unë dresën e trepqës nuk e veshvi, pa mujt driloni, kështë që e kena bo, që se unë e hupi, kom e vesh dresën edhe kom e lun me ndresat e mija aty personale gjatë ketë sezonës, po që se drila e hup lojen, dresën e trekës të Prishtinës, kom e morë dhe kom e bu një foto në Mitrovic, në të, a pajtohëm dril? A jena okej? Okay? Hajde, hajde shkojmë, unë e pe vjerë njerë dresën që të, hajde, se unë dhe loja, do me vonë dril 5 gjujte një të njënë. So, 5 gjujte? Po. Pa. Një, ta shënë, një të njënë. Aha, okay. Një të njënë, jes, ko. Se të nëzesh jetë 5-5. Strategia. Më falë më flumë basket, pa lidhja si. Më zhuj për ta vete se ta eku. Ja. 2-2, hej, super loja të shku. Pa. Më se gjuj për ta bjetë ta iku. 3-3. O, nuk e huqi bre. 4-3. E bora, pivin shumë dytë. Jo, kena desot e hush njohën e kena me gjyët. Desot e hush njohën e kena me gjyët. E, së të shkallëzohet, so. Shko vazhdojna. 5-5. Gëm, unë përgjim me të majtën, ti me djatë. Hajde, ukri. A? Ukri. Se ta është... Nesën të nofën që të... Oh! Vici tu n-am mai iept așa. Ha. Drill. Drill, tu mui ta. Cu drept. Vici că altul cel în design pe din. Asta. Cel atât. O pot mă ta iept tamen favoritul. Favoritul. Drill orna. Po, unë që apo du me bu është se për një me të respektoj edhe me kaldu që sporti bashkan krejt edhe këtë dresë ko me vesh bashkë me ty bashkë kena me mshel emisionin a mo ki me vesh në Mitrovic a o bo u kry